Horoskopi ditor e martë 4 nëntor 2025. Dashi. Energjia juaj e zjarrt përforcohet nga Marsi në shenjën tuaj, duke ju shtyrë drejt veprimit. Mund të hasni sfida në punë, por aftësitë tuaja udhëheqëse do t'ju ndihmojnë t'i përballoni ato me sukses. Në marrëdhënie, qasja juaj e guximshme mund të surprizojë një të dashur. Është një ditë e shkëlqyer për të filluar projekte ose për të shprehur emocione të sinqerta. Jini të kujdesshëm me financat pasi një blerje impulsive mund të prish buxhetin tuaj. Në frontin e shëndetit, kanalizoni entuziazmin tuaj në ushtrime fizike, por shmangni mbi ngarkesën. Idetë tuaja krijuese mund të çojnë në zgjidhje inovative. Prandaj mos hezitoni t'i ndani ato. Takimet shoqërore ofrojnë një shans për të shkëlqyer dhe për të bërë miq të rinj. Mos harroni, durimi është një virtyt, veçanërisht kur keni të bëni me personalitete kokëforta. Në mbrëmje gjeni kohë për të çlodhur dhe për të rimbushur. Meditimi ose një aktivitet qetësues do të qetësojë shpirtin tuaj, duke ju përgatitur për të ardhmen. Kërkoni ekuilibrin midis ambicies dhe kohës së lirë për të siguruar një ditë të përmbushur. Demi. Dita e re ju fton të përqafoni stabilitetin mes ndryshimeve. Venusi ju nxit të përqendroheni në rritjen personale dhe marrëdhëniet. Mund të përballeni me tension në punë. Qëndroni të qëndrueshëm dhe të duruar për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme. Financiarisht, këshillohet një qasje e kujdesshme për të siguruar sigurinë. Takimet romantike mund të çojnë në lidhje më të thella ose në forcimin e lidhjeve ekzistuese. Përqafoni komunikimin e hapur për të zgjidhur çdo keqkuptim. Energjia e sotme ju inkurajon të kënaqeni me ndjekje krijuese, duke lejuar që ana juaj artistike të lulëzojë. Në frontin shtëpiak, përqendrohuni në kujdesin e mjedisit tuaj për të krijuar një hapësirë harmonike. Jepini përparësi mirëqenies suaj me një dietë të ekuilibruar dhe ushtrime të lehta për të ruajtur nivelet e energjisë. Një mesazh ose telefonat e papritur mund të sjellë lajme interesante, duke shtuar emocione në rutinën tuaj. Ndërsa dita përfundon, angazhohuni në aktivitete që sjellin gëzim dhe relaksim, duke siguruar një kalim të qetë në mbrëmje. Binjakët. Ndërsa yjet rreshtohen më 4 nëntor 2025. Ju jeni të thirrur të balanconi aspektet të dyfishta të jetës suaj. Merkuri përmirëson aftësitë tuaja të komunikimit, duke e bërë atë një kohë ideale për të shprehur ide në punë ose për të rregulluar marrëdhënie. Kini kujdes nga shpërqendrimet që mund të shpërndajnë fokusin tuaj. Në dashuri, aktivitetet e përbashkëta ose interesat e ndërsjella mund të rigjallërojnë pasionin, por mos harroni të dëgjoni sa më shumë që flisni. Financiarisht, rishikoni buxhetin tuaj për të identifikuar mundësi kursimi ose investimesh. Kurioziteti juaj lulëzon sot. Merrni në konsiderat eksplorimin e hobi të reja ose mundësive të mësuarit. Nga ana shëndetësore, relaksimi mendor mund të fitohet përmes meditimit ose një shëtitje në natyrë. Ndërveprimet shoqërore të sotme mund të çojnë në biseda të thella ose aleanca të reja. Këshillat e një miku mund të ndriçojnë një zgjidhje për një problem të gjatë. Në mbrëmje, relaksohuni me një libër ose muzikë, duke lejuar mendjen tuaj të qetësohet. Shfrytëzoni energjitë dinamike të sotme për të mbjellë fara për sukses të ardhshëm, duke ruajtur njëkohësisht shpirtin tuaj fleksibël. Gaforria. Hënë arrit natyrën tuaj intuitive, duke mundësuar lidhje më të thella me ata përreth jush. Puna mund të paraqesë sfida të reja, por qasja juaj empatike do t'ju ndihmojë të kapërceni vështirësitë. Përdorni instinktet tuaja për të udhëhequr vendimet, veçanërisht në çështje personale. Në dashuri, shprehja e emocioneve tuaja mund të çojë në një surprizë prekse nga partneri juaj. Financiarisht, këshillohen shpenzime të kujdesshme, me fokus në shpenzimet thelbësore. Jeta në shtëpi bëhet përparësi. Merrni në konsiderat rinovimin ose pastrimin e gjërave për të përmirësuar hapësirën tuaj të jetesës. Sa i përket shëndetit, përqendrohuni në kujdesin ndaj vetes përmes një diete ushqyese dhe ushtrimeve të lehta. Kalimi i kohës pranë ujit ose në natyrë do të rifreskojë shpirtin tuaj. Në aspektin shoqëror, një takim me miq të ofron gëzim dhe mbështetje. Përqafoni mundësitë për transformim personal dhe dilni nga zona juaj e rehatisë kur është e nevojshme. Në mbrëmje, jepini përparësi pushimit dhe relaksimit për të ushqyer shpirtin tuaj, duke e mbyllur ditën me një notë ngushëlluese. Luani. Dita e re shkëlqen shkëlqyeshëm, duke ju ftuar të reflektoni shkëlqimin tuaj të brendshëm jashtë. Dielli fuqizon praninë tuaj, duke e bërë atë një ditë të shkëlqyer për role udhëheqëse dhe të folurit në publik.
Iniciativat e punës mund të lullëzojnë nëse merrni drejtimin me besim. Në dashuri, pasioni juaj tërheq admirim. Angazhohuni në komunikim të sinqert për të thelluar lidhje. Mund të lindin mundësi financiare, duke ju nxitur të kapni momentin me gjykim të mirë. Në frontin krijues, lërini talentet tuaja artistike të shkëlqejnë, qoftë përmes artit apo të menduarit inovativ. Kushtojini vëmendje shëndetit tuaj fizik, duke kombinuar ushtrimet me pushimin për të ruajtur vitalitetin tuaj. Lidhjet shoqërore luajnë një rol të rëndësishëm sot. Rrjedhëzimi mund të çojë në mundësi emocionuese. Një surprizë nga një kontakt i largët mund të ndryshojë planet tuaja. Ndërsa afrohet mbrëmja, relaksohuni me aktivitete që sjellin gëzim dhe vetëshprehje. Balanconi entuziazmin tuaj mbretëror me vetëdijen, duke siguruar një ditë harmonike që feston shpirtin tuaj unik. Virgjëresha. Energjitë e sotme më 4 nëntor 2025. Përputhen për të përmirësuar aftësitë tuaja analitike. Hëna në shenjën tuaj mpre fokusin, ideale për trajtimin e projekteve ose detyrave komplekse që kërkojnë precizion. Në punë, vëmendja juaj ndaj detajeve fiton njohje, por shmangni mendimin e tepërt për çështjet e vogla. Marrëdhëniet përfitojnë nga diskutimet e ndershme dhe adresimi i keqkuptimeve të së kaluarës. Financiarisht, planifikimi metodik mund të çojë në përfitime në të ardhmen. Konsideroni krijimin e një strategjie kursimi ose rafinimin e buxhetit tuaj. Sa i përket shëndetit, përqendrohuni në balancimin e të ushqyerit me aktivitetin fizik për të rritur vitalitetin. Një hobi ose zanat ofron relaksim ndërsa stimulon kreativitetin tuaj. Në aspektin shoqëror, kërkohet këshilla juaj, duke përforcuar rolin tuaj si një person i besueshëm. Një takim i papritur mund t'ju prezantojë me perspektiva të reja. Në mbrëmje, praktikoni kujdesin për veten përmes meditimit ose një rutine qetësuese, duke siguruar relaksim para pushimit. Shfrytëzoni energjinë e kujdesshme të ditës për të organizuar dhe optimizuar të gjitha aspektet e jetës suaj, duke u pozicionuar për suksesin e ardhshëm. Peshorja. Më 4 nëntor 2025. Ekuilibri ju udhëzon të kërkoni harmoni në aspektet e ndryshme të jetës. Venusi inkurajon marrëdhëniet ushqyese, duke e bërë atë një kohë të përshtatshme për të shprehur dashuri dhe për të zgjidhur tensionet. Profesionalisht, bashkëpunimi sjell sukses. Prandaj punoni në harmoni me kolegët për të arritur qëllime të përbashkëta. Financiarisht, investimet e kujdesshme mund të sjellin fryte me kalimin e kohës. Eksploroni projekte krijuese që stimulojnë imagjinatën tuaj dhe ofrojnë relaksim. Nga ana shëndetësore, ruajtja e ekuilibrit përmes dietës dhe ushtrimeve të moderuara mbështet vitalitetin tuaj. Ndërveprimet shoqërore të sotme ka të ngjarë të jenë të kënaqshme, duke paraqitur mundësi për dialog dhe lidhje kuptimplote. Një kompliment i papritur ose gest mirësie mund t'ju ndriçojë ditën, duke ju kujtuar bukurinë e jetës. Ndërsa afrohet mbrëmja, kërkoni aktivitete medituese ose mjedise të qeta për t'u çlodhur. Duke u përshtatur me energjitë e sotme, ruani ekuilibrin në punë, marrëdhënie dhe kujdesin për veten, duke promovuar mirëqenien dhe kënaqësinë e përgjithshme. Akrepi. Dita e re frymëzon ndryshime transformuese. Me diellin që ndriçon shenjën tuaj, ju jeni të shtyrë të ndiqni qëllimet me intensitet. Profesionalisht, është një ditë për të pohuar ambiciet dhe për të shfaqur mendimin tuaj strategjik. Megjithatë, shmangni luftën për pushtet. Në marrëdhënie, energjia juaj pasionante thellon lidhjet, duke nxitur intimitetin. Financiarisht, rishikoni investimet ose merrni vendime strategjike për përfitime afatgjata. Nga ana shëndetësore, kanalizoni energjinë në aktivitete fizike të balancuara nga teknikat e relaksimit për të ruajtur ekuilibrin. Mjedisi i sotëm inkurajon kërkimin ose ndjekjet hetimore, duke shpërblyer kuriozitetin. Situatat shoqërore mund të zbulojnë njohuri të vlefshme. Prandaj ndihuni të vëmendshëm ndaj sinjaleve delikate. Një zbulim i papritur mund të ndryshojë planet tuaja, duke nxitur një qasje adaptive. Ndërsa dita përfundon, përqafoni momentet private për vetanalizë dhe planifikim. Përqendrohuni në transformim dhe ripërtëritje, duke e përshtatur rrugën tuaj me dëshirat autentike. Duke shfrytëzuar këtë energji të fuqishme, ju hapni rrugën për rritje të thellë personale dhe sukses. Shigjetari. Energjitë qiellore ftojnë eksplorimin dhe rritjen. Ndikimi i Jupiterit inkurajon optimizmin, duke e bërë këtë një ditë ideale për zgjerimin e horizonteve përmes udhëtimit ose arsimit. Profesionalisht mund të lindin mundësi për avancim, prandaj qëndroni të hapur dhe fleksibël.
Në marrëdhënie, ndani ndjenjën tuaj të aventurës për të thelluar lidhjet dhe për të nxitur mirëkuptimin e ndërsjellë. Financiarisht, vlerësoni burimet tuaja para shpenzimeve spontane. Nga ana shëndetësore, aktivitetet në natyrë ose ushtrimet e vetëdijes rrisin mirëqenien. Nga ana shoqërore, angazhohuni në biseda që zgjerojnë perspektivat dhe frymëzojnë inovacionin. Një takim i papritur mund të ofrojë një këndvështrim të ri mbi një çështje të mbetur. Ndërsa afrohet mbrëmja, planifikoni për reflektim të qetë, duke lejuar mendjen tuaj të endet. Duke përqafuar mundësi dhe aventura të reja, ju përputheni me energjitë e gjera të sotme, duke nxitur zhvillimin personal. Balanconi eksplorimin me praktikën, duke siguruar një ditë të përmbushur dhe ndriçuese që përputhet me gjallërinë tuaj natyrore dhe kërkimin për dije. Brit Sjapi. Në këtë 4 nëntor 2025 theksohen aspiratat praktike. Ndikimi i Saturnit forcon disiplinën, duke ndihmuar në përparimin e qëllimeve afatgjata. Projektet e punës përfitojnë nga qasja juaj e strukturuar. Megjithatë fleksibiliteti rrit përpjekjet bashkëpunuese. Marrëdhëniet evoluojnë me durim. Demonstroni angazhimin tuaj përmes veprimeve dhe jo fjalëve. Rritja financiare është e mundur me menaxhim të kujdesshëm. Merrni në konsiderat rishikimin e strategjive të investimit. Nga ana shëndetësore, balanconi punën dhe pushimin për të ruajtur qëndrueshmërinë. Zgjidhjet praktike në mjedisin tuaj përmirësojnë efikasitetin, duke harmonizuar hapësirën dhe mendjen. Nga ana shoqërore, angazhohuni në diskutime kuptimplote, duke u mbështetur në vlerat e përbashkëta për lidhje dhe depërtim. Një mundësi e papritur mund të kërkojë vendimmarrje të shpejtë. Në mbrëmje, relaksohuni me aktivitete që ofrojnë relaksim dhe qartësi mendore. Strukturoni ditën tuaj për t'ju përshtatur nevojave në zhvillim, duke siguruar progres dhe harmoni të brendshme. Përqafoni energjinë e disiplinuar të sotme për të forcuar themelet për suksesin e ardhshëm, duke ruajtur fleksibilitetin në përgjigje të rrethanave në ndryshim. Ujori, 4 nëntori 2025, është një ditë e mbushur me inovacion dhe lidhje shoqërore. Urani inkurajon të menduarit revolucionar, duke frymëzuar zgjidhje krijuese në punë dhe në sipërmarrjet personale. Përqafoni bashkëpunimin brenda mjediseve të ekipit, pasi përpjekjet kolektive japin rezultate mbresëlënëse. Në marrëdhënie, qasjet jo konvencionale nxisin një kuptim më të thellë. Financiarisht, eksploroni investimet alternative me kujdes. Nga ana shëndetësore, fuqizoni trupin tuaj përmes aktiviteteve të ndryshme dhe mbani një dietë e ekuilibruar. Ngjarjet shoqërore paraqesin mundësi për rrjedhim, duke ju ekspozuar ndaj ideve dhe filozofive të reja. Një ftesë e improvizuar mund të çojë në përvoja emocionuese. Ndërsa mbrëmja afrohet, zhytuni në aktivitete që stimulojnë eksplorimin mendor ose artistik, duke u parafruar me shpirtin tuaj krijues. Duke përqafuar energjitë dinamike të sotme, krijoni shtigje të reja dhe zgjeroni horizontet ndërsa ushqeni lidhje. Balanconi individualiteti me bashkëpunimin, duke siguruar një ditë të pasur dhe të përmbushur që feston vizionin tuaj unik dhe potencialin për kontribut shoqëror. Peshqit. Intuita e lartë udhëheq udhëtimin tuaj. Përqafimi i Neptunit thellon lidhjet emocionale, duke rritur dhe mshurinë në ndërveprime. Profesionalisht, kreativiteti lulëzon. Besoni instinkteve për zgjidhjen e problemeve duke mbetur të bazuar në realitet. Në dashuri, shprehni ëndrat dhe ndjenjat për të forcuar lidhjet tuaja. Financiarisht, planifikimi i kujdesshëm përfiton stabilitetin e ardhshëm. Shmangni vendimet impulsive. Nga ana shëndetësore, integroni praktikat e vetëdijes për të ushqyer shpirtin tuaj, ndërsa angazhoheni në aktivitete fizike që nxisin ekuilibrin. Ndjekjet artistike ofrojnë relaksim dhe shprehje duke pasuruar ditën tuaj. Takimet shoqërore mund të japin njohuri ose aleanca të papritura. Angazhohuni me një zemër të hapur. Një mesazh ose gjest frymëzues mund të ofrojë qartësi në një çështje personale. Ndërsa mbrëmja shpaloset, kërkoni vetmi paqësore, duke lejuar reflektim dhe rigjallërim. Përputhuni me energjitë e dhëmshura të sotme për të lidhur ëndrat me realitetin, duke thelluar kuptimin tuaj për veten dhe të tjerët, ndërsa përparoni rritjen personale dhe shpirtërore. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.